komplet reagimi qytetarëve ku Luizi del jashtë bashkisë. Jemi të e pa mbrapa me një vetur luksoze ku po niset për në televizionin atje ku mbahet spektakli përsëri. Ka shumë forcat policisë, ai doli jashtë bashkisë bashkë me kryetarin e bashkisë Erjon Veliaj. Pas kurorëzimit që jemi përfunduar. Tashme kemi ardhur tek bashkia Tiranës, aty ku Luizi Elli, njëri nga finalistët e Big Brother VIP Albania, ka ardhur dhe u kurorëzu dashurinë e tij me Chiara Titën, modelin e cilën e njoftoi brenda këtij spektakli. Ai tashmë gjendet brenda bashkisë, ceremonia e kurorëzimit ka mbaruar dhe ka kënuar një prej këngëtarëve më të njohur në Shqipëri, Elvana Zata. Ne tashmë kemi më afruar dhe më pa dhe qytetarë që mbledh këtu para bashkisë, cilë po presim për më pa ndoshta nga afër këta persona. Më pa më tashmë po shetni edhe veturën në cila po pret Luizin dhe Kiarën të dalin nga bashkia Tiranës, aty ku e mbaroi edhe procedurën e kurorëzimit. Mos harrojmë që sot gjatë vizitës që kemi bërë në Shkodër, në bashkinë e Shkodrës, dhe në linja e Luizi Ellit, qytetarët nga kanë thënë se nuk kanë qenë fare që kurorëzimin të kryen tek Erjon Veliaj, tek kryetari bashkisë Tiranës. Duke marrë parasysh se ajo është nga radhët e Partisë Socialiste. Dhe ka shumë qytetarë që ndoshta e mbështesin Luizin, po nuk e mbështesin politikën që është përdor, ose edhe që është bërë virale ndoshta ndonjëherë prej deklaratave të Luizit brenda shtëpisë. Komplet reagimi qytetarëve ku Luizi del jashtë bashkisë. Jemi të e pa mbrapa me një vetur luksoze ku po niset për në televizionin atje ku mbahet spektakli përsëri. Ka shumë forcat policisë, ai doli jashtë bashkisë bashkë me kryetarin e bashkisë Erjon Veliaj. Pas kurorëzimit që jemi përfunduar. Thank you.